Jemi rikthyer pas shkëputjes së lehtë publicitare pikërisht për të diskutuar mbytjet në plazhet shqiptare, një tjetër sezon që shënon shumë viktima, thua se nuk mjaftojnë arsyet e tjera, siç është edhe lajmi i fundit që ka ndodhur në Lushnjë, ku një kushuri për motive pronësie ka qelluar ndaj kushurinëve të vet. Deri tani kemi një viktimë dhe dy të plagosur. Megjithatë, le të qëndrojmë tek tema. Do të mirpresim në studio në këtë moment mjekun Ilir Alkja dhe gjithashtu presidentin e sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Vërtetuesve të Plazhit, zotin Genti Lasku. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë ta fillojmë me zotin Lasku, edhe pse duket se ju vetë si federatë keni bërë investime, angazhime, trajnime, vazhdojnë të jenë plazhet shqiptare të pambuluara mirëfilli nga rrjeti i vërtetuesve të plazheve. Si është situata në terren, zoti Lasku? Kuptohet që është një hendek midis numrit të vërtetuesve të plazhit dhe kërkesës që tregu ka, por duhet të theksojmë që ka vetëm 4 vite që kjo tukuri ka filluar të zhvillohet në Shqipëri, sepse ishte pa konceptueshme, edhe pse në vendet e tjera ka filluar që 1840. Gjithë të bëjmë përpjekje, dhe deri tani kemi arritur të bëjmë gjysmën, të mbulojmë gjysmën në vërtetues plazhit. Dhe duke pas parasysh që jo i gjithë via lineare bregdetit të gjithë stacioneve është 80 metra, të pak janë ata që kanë mbi 80, por është edhe më pak, pra janë 2-3 plazhe nga 20 metra, nga 10 metra. Është një mbulesë jo e keqe. Problemi është ke zbatimi dhe ke rigoroziteti i zbatimit të kushteve dhe kriterëve të sigurisë të stacionit e plajit. Ka shumë stacionit e plajit cilët e kanë kontratë me vërtuesin e qëllifikuar të plajit dhe a i nuk është në të tyrë. Nuk është në vëndin e punës, nuk është në uniformë, të tjerë. Dhe atë e jam përbërgat një raport të cilin... Kjo ndodhë sepse instruksionet i zbatuse duhet të jenë më rigoroze në kërkimin e zbatimit të kushteve dhe kriterëve për sigurinë. Nga mënyra si u shpreh, zotin Lasku, nëse më lejoni, më falni, nga mënyra si u shpreh, duk sikur janë vërtetuesit ata që nuk shkojnë të vendi i vërtetimit. A është kështu, apo janë hotelet ata që nuk i, apo resortet, apo përgjesit e atyre plazheve që nuk i kryen të tyre të tyre? Ja, po më lejove, do të nxjerr konotacionin e sakt për saj që duhet të konotacioni asaj që duhet të thojë unë është ky. Në qoftë se ne të dy bëjmë një kontratë, dhe ti e vërtetues i plazhit i cili bulon sigurinë në stacionin tim të plazhit, dhe unë të paguaj, unë filloj të them ty që të shkosh të pastrosh barin, që të shkosh të skuqesh qoftën, që të shkosh të punosh në kuzhinë, që të shkosh të derdhësh perat, që të shkosh të ngresh. Ndërkohë që vërtetues i plazhit duhet të jetë ekskluzivisht në shërbim të vërtetim shpëtimit. Është përcaktuar kjo në ligj. Dhe shumë resorte, plazhe e tjerë, e kanë këtë e kanë një problem shumë të madh. Dhe nuk kanë një këtë pas batej. Dhe i nga këtë në të tjera, por dhe vërëtu se plazhi të rëgojë të dobët duke pranuar të bëjnë edhe punë të tjera për hirë të marje së parave. I gjithë ky handicap, kjo shtrem, kjo përndrydhje e realitetit ligjor, por faktik dhe të nevojshëm që ka nevojë plazhi, duhet të rregullohet përmes institucioneve të cilat e kontrollojnë zbatimin e ligjit. E kuptoj. Prandaj unë doja ta thoja dhe ta theksoja që duhet bërë një punë shumë më mirë. E qartë. Nëse statistikat e të mbyturve janë ato që janë, deri tani të paktën 12 mbytje në det, sa i takon rasteve të shpëtimit? A kemi një raport ndërhyrjet e suksesshme, le të themi, zoti Lasku? Tani ndërhyrjet kategorizohen në disa le të themi lloje. Por e para punës njëherë nuk kemi 12 humbjet si pasojë mbytjes. Të jemi të qartë për këtë. Humbjet si pasojë mbytjes është një gjë tjetër. Humbjet si pasojë patologjive dytësore është gjë tjetër. Pra, ato janë mbytur në breg, uji është deri në kavilja, ka pasur një arrest kardiak, edhe pse është dëndima paramjekësore, për shembull nuk është raportuar, ose përçimi edhe nga institucionet e tjera ligjzbatuese, siç është këtë rast konkretisht dhe policia e shtetit, ku unë kam asistuar drejt për drejt në një moment ku u bëj një ndërhyrje nga i vërtetues plazhi në një plazh të Golemit për dy vajza, e nuk u raportua, unë isha aty prezent dhe ndërhyra dhe ngjitës, nuk u raportua, sepse gjendja u kalua shumë shpejt, ato i dërguan spitalet, tjere, tjere. Pra,
Të gradës së tretë, pra në prag të vdekjes, janë bërë mbi 15 shpëtime. Katër kanë qenë me rianimim kardiopulmonar, pra nuk kanë patur ose kanë patur në shenja shumë të ulta pulse frymërie. Kështu që statistikat janë të qarta. Ne për këtë vit jemi shumë mirë në statistika. Duhet të ishim akoma më mirë, por duke pas parasysh kohën e vonët në të cilën u dhan le të themi lejet, ishte pa mundur që ti plotësoj gjitha kushtet dhe kriteret, por rrjedhoi edhe bulimi me vërtetës plazhit. Në 2017 46 veta vdiqen si pasojë mbytjes. Ne kishim 25 vërtetës. Sot kemi 6 herë në 2020 patëm 6 herë më shumë turistë. Patëm 22 humbje jetë dhe 740 vërtetës. E kuptoni dot se çfarë ndryshimi ka dhe raset e gradës së tretë ishin mbi 25 të shpëtuara. Dhe 7 prej tyre ishin rikthim në jetë me anë të reanimimit kardiopulmonar nga vërtetës së plazhit. Statistikat flasin qartë për këtë pjesë, por që flasin akoma më mirë sepse po na vjen edhe të na shtohet numri turistëve. Ju e dini që nga mosha 4 deri në 5 nga 5 deri në 14 vjeç, mbytja është arsyeja e tretë në botë për të rinjtë. Pra është një fenomen që në gjithë botën thotë, nuk është ndodhur vetëm këtu në Shqipëri. Dhe shumë mirë që e ngrini zërin, sepse kjo gjë duhet të marrë kuptimin e vet. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Altja, ka plazhe ku nuk ka sigurisht të vërtetues, siç po na e përshkruan panoramën edhe zoti Lasku, megjithatë do doja një panoram nga ana juaj për disa nga këto momentet kur ndodhë mbytja, jo vetëm aftësia, po pa aftësi e personit që ndodhë në det, dhe mbi gjitha një deficit i kulturës sonë të përgjithshme për raportin me detin, duke sikur vetë qytetarët nuk din më të japin ndihmën e para, apo të asistojnë ata persona që rrezikojnë mbytjen. Kjo është komplekse si situatë dhe përgjegjësia e parë ju takon institucioneve që fillon me rrojet e shpëtimit, me lifeguards në Bregdet dhe me pranin e ekipeve të urgjencës, ekipeve të shpëtimit të urgjencës këmtare që teorikisht duhet të jenë në këto njësi të lëvizshme, duhet të jenë në çdo plazh kryesor të Shqipërisë. Në çdo plazh do thotë duhet të jenë 2-3 në Durrës, duhet të jetë një njësi në Golem, në Spile, edhe kudo ku ka në Shëngjin, në gjithë bregdetin e Shqipërisë dhe sidomos në jug. Se sa këto ekipe shpëtimi janë të pranishme në bregdet, atë shohin vetë pushusit që frekuentojmë plazhet të ndryshme të Shqipërisë. Unë do e thoja që urgjenca kombëtare i kushton taksa paguesve të Shqipërisë dhe shumë mirë bën që i kushton, pasi është një shërbim jetik, është një shërbim jetë shpëtues, por kjo duhet justifikohet me praninë e ekipeve të shpëtimit në Bregdet, atje ku dhe jeta është më e rrezikuar për këtë periudhë të vitit. Ashtu si dhe në gjithë pjesët e tjera, në gjithë qytetet, fshatrat e banuare, kudo ku ka njerëz. Jeta ka një çmim, si thua, një çmim qiellor, kudo që është. Atëherë, me problematikën e shpëtimit në plazhe, unë jam ndeshur që fëmi, pasi mbarova fakultetin e mjekësisë, kam parë që ky shërbim çalonte ose mungonte në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Shpëtimi i jetës në Bregdet është një, fatkesisht, është një rësi e viteve të fundit, sepse duhet të ishte zhvilluar mundësisht që u ka qenë njerëzimi, si që ka ose të paktën, pas 90-s, pas viteve 90, kur njerëzit filluan të frekuentojnë më shumë plazhet. Megjithatë, ne nuk duhet të presim që gjithë shka të bëjnë instancat, institucionet që paguen për këtë punë, duhet gjithsesi që të aftësohemi dhe vetë. Sigurisht për këtë pjesë do doja të
të na sqaroni, doktor. Atëherë, pjesa që duhet bëjmë ne si qytetar, kudo që jemi, është që sa e shohim një njerëz në rrezik, duhet momenti i parë është duhet të thrasim për ndihmë. Edhe në qoftë se situata duket e lehtë, edhe në qoftë se situata duket lehtësisht e menaxhueshme, ne nuk e dim drejtimin që do të marrë skenari në minutat e ardhshme. Domethënë, mund të kemi nevojë për mbështetës për të na ndihmuar, por mund të kemi nevojë edhe për ndihmë të specializuar, qoftë të rojeve të breakdate-it, qoftë të ekipeve të urgjencës, ekipeve të shpëtimit. Ne nuk e dim. Domethënë, janë situata që shpeshherë nisin me një person që kërkon ndihmë dhe përfundojnë me 2-3 persona të lënduar, të rrezikuar. Pasi ato që kanë qenë dëshmitar në këtë situata e din mirë që gjithmonë dikush që shkon të kërkojë ndihmë rrezikohet ai dhe është më se normale. Sidomos nëse nuk është njëri i mirë trajnuar. Kështu që hapi i parë është të kërkohet ndihmë, të kërkohet ndihmë në numrin 127. Të kërkohet ndihmë, do të thonë të thëritet me Zot madhe për ndihmë dhe mundësisht kjo ndihmë të pasohet që të shtojë tek rojet e plazhit, tek staf mjekësor i mundshëm që mund të jetë diku afër. Dhe pas kësaj është përpjekja për ta nxjerr personin nga uji. E kuptoj. Por themelore e fare është siguria e vet personit, siguria juaj, do të thonë siguria e personit që jep ndihmë. Në qoftë se nuk ndihesh një person i aft, nuk ke arsye të futesh të rrezikosh për të shpëtuar dikë, sepse mund të përfundosh dhe vetë i mbytur dhe plus dhe tjetri nuk e ndihmon dot. Para se të kalojmë në fakt, doktor, tek disa nga aspektet fizike të atyre që psojnë arreste kardiake apo simptomave të tjera që janë të rrezikshme në det, do të pyesja zotin Lasku në fakt lidhje me mundësitë që ofron Federata e Vërtetuesve të Plazhëve për të bërë një trajtim bazik për të gjithë ata që ndodhen nëpër plazhe. Nuk e di sa e mundur është, a ekziston si opsion apo si mendim. Për t'i dhënë, le themi, një trajnim bazë, se sigurisht nuk mund të kemi kaq shumë rreziqe në plazhet tona, apo jo, zotë Lasku? Pa tjetër, unë ndik në nësim që për e të parë dhe me të nëshof një person, që edhe pse nuk është i fushës ligjore, por jasaj mjekësore në pjesën e shpëtimit jetës në ujë, është kaq informuar. Në gjithë ato, unë doja të kushtoja diçka, ose të theksoja diçka. Në momentet që personi është në ujë, nuk mjafton një trajnim bazik. Duhet të jesh jashtëzakonisht shumë i specializuar për të bërë ndërhyrjen në ujë. Ndërhyrja në ujë është shumë e vështirë. I mbyturit të mbyte ka thënë populli që është kuri. Dhe në gjithë botën, është endaluar kategorikisht me ligj, por dhe këtu, me ligj dhe cilësohet shumë fuqishëm dhe nga Federata Botërore Shpëtimit Jetës Nuk, mos shkoni të shpëtoni njeri në rase është duke u mbytur. Hidhini një send pluskues, të rrisni për ndihmë, siç e tha doktori, me një herë, nuk mund të shkoj as infermieri të shpëtoj, as kush, as qytetari, as duhet të jesh jashtëzakonisht shumë, jo vetëm të ndihesh i sigurt, por duhet të jesh i certifikuar me ligj që ta bësh këtë punë. Me gjitha të është psikologikisht e pa mundur që ti të shohësh dikë që po mbytet dhe të mos ketë ndihmë aty afër dhe ti të rrish përsëri. Kjo është e pa mundur pasi ne shpesh nuk kemi praninë e rojeve, të përthonë, sugjerimi... Me lejoni, ja ta mbaroj, ja ta mbaroj. Se me statistika ta të rrë, ja u them unë me statistika. Në 2017, nga 26 veta që vdiqen si pasojë mbytjes, 13 ishin ata që vajtën shpëtonin. Ju lutem të rilexoni ligjin, të rilexoni bazën ligjore dhe të mos inkurajoni askënd që nuk është i aftë dhe i certifikuar për këtë punë. Nga çfarë do instance, edhe siç mund të jetë për shembull Marina, roja bregdetare në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes apo etj. Apo qoftë edhe vërtetuesi plazhit. Por një trajnim bazik lënë të vijë aty, se do ta mbaroj dhe nëse do kem pastaj diçka mund të pashtoni në fund. Patjetër. Se kam dhe kohë shumë të limituar. Dhe një trajnim bazik se si të ndihmojmë, se si të ofrojmë ndihmë, sepse nuk është të thënë që ti lidhesh kontakt në det me atë që po mbytet. Në rregull,
dhe se si të përmirësojmë infrastrukturën edhe aty ku nuk ka vërtus plazhi për të ndihmuar personat në rrezik, kjo duhet me do e mos. Trajnimi bazik është tipi të kryqit kuq, sepse kuptohet se ti të jesh vërtus plazhi është paktën 30 orë mësimi ndihmë paramjekësore, është shumë e gjerë. Por po themi, çfarë na kushton ne si njësi vendore që administrojmë dhe marrim taksat për këto plazhe që japim në përdorim, edhe pse lejet jep ministria. Taksat i merr njësia vendore. Të vendosim çdo 50 metra nga një komandare shpëtimi. Çfarë na kushton neve si njësi vendore që nga ato policë bashkiak që kemi, me gjithë ato taksa që u marrim për plazhet, në plazhet publike të japim vetë shëmbullim e shërbimit me vërtues plazhi. Në asnjë plazh publik, zotri, nuk ka një vërtues plazhi. Sa policë bashkiak janë që marrin rrogën tonë? Vërdallosen për të kapë gjyshit dhe gjyshet që shesin në, më falë, në mënyrë ambulante në base perime dhe nuk vinë të trajnohen të bëjnë një testim prove, se ka testim prove, ka dhe testim përfundimtar. Mbi 15% kanë ngelë në kurset tona këtë vit. Është për ta të keq. Kanë mbetur mbi 15% të kursantëve për vërtus plazhi nuk kanë arritur ta kalojnë testin. Është test i vështirë. Ka plot policë në gjendje që mund ta ushtrojnë këtë detyrë. Unë nuk di një plazh publik dhe prandaj jam këtu sot, mbrapa shkruam plazh publik. Okay. Dhe nuk ka vërtus plazhi. Kështu që është për ta keq. Vetë shteti duhet t'i japi ndihmë, duhet t'i japi në radhë të parë shëmbullin. Edhe Ministria e Turizmit bëri gjën më të mirë që është trëngoi dhe tha në asnjë mënyrë dhe është hap goxhema dhe ka 2 vite që po bën një punë jashtëzakonisht mirë. Por në anën tjetër është po kjo ministri që ka në brëndësi agjencinë kombëtare të drejtësisë ka në momenti që të fillojnë kontrollet. Urgjentisht dhe mu merri mirë se pashë një postim dhe pashë ishin mbyllur 2 plazhe, 3 plazhe, por në radhë part kontrollon plazhet publike thënë. Dhe zoti Klosi e deklaroi dhe tha të gjithë drejtuesit e njësive vendore duhet të mbajnë përgjegjësi për mos zbatimin e kushteve kriterëve të sigurisë. Kështu që ka në momenti ta bëjmë këtë. E kuptoj. E kuptoj. Faleminderit Zotë Lasku, ndërkohë Zotë Allkja, ju lutem. Shpëtimi i njerëzve në det nga persona të certifikuar, nga rrojet e plazhit të certifikuar, është ideale. Por, kur këto mungojnë në plazhe, kur këto në plazhe janë me orar, se kemi pa në rrjetet sociale që shpëtimi në det bëhet nga ora kaq dhe në orën kaq, dhe kur rrezikimi i jetës mund ndodhë në çdo moment të ditës, atëherë, duhet padur parasysh që shpëtimi jetës ka një kohë kritike, do në ka një kohë standarde që mund të intervenohet, mund të shpëtojmë jetën me sukses. Dhe në momentin që ky person që rizikohet kalon më shumë se 5 minuta pa ajër, me rrugët e frymarrjes të bllokuara, atëherë shpëtimi jetës pothuaj bëhet një mision i pasigurt. Minutat janë jetë, minutat bëjnë diferencë në shërbimin e shpëtimit të jetës, kështu që është e domosdoshme që çdo njeri që ndjen veten të aftë në mungesë të personave të certifikuar të trajnuar, të mundet të japë nëse është i trajnuar, nëse pasi i trajnuar do të thotë çdo person që ka një leje drejtimi ka kryer kursin bazë të kryqit kuq për shpëtimin e jetës dhe është i aftë të bëjë ringjalljen zemër mushkëri, atë që quhet CPR, kardiopulmonari rescue, po. Dhe në këtë rast nuk është puna që ne duhet të presim të vi një person i certifikuar dhe të rrim në qetësi. Nëse mes nesh, aty në plazh, ka dikë që është fizikisht i aftë dhe i trajnuar, është, ne kemi qenë dëshmitar të plot heronjve të heshtur në plazhet shqiptare, që me gjithse nuk ka qenë detyrë e tyre, kanë shpëtuar 10 jetë. E kuptoj. Ndërko, Zotë Allkja, për ta mbyllur, do ju lutesha një panoram, le themi, të simptomave fizike, cilat janë personat e rrezikuar që ndoshta duhet ta pyesin veten, jo siç duhet pyesin ata që futen për të shpëtuar njerëz, po këta persona me probleme me kardiopati apo situata të tjera, cilat bëjnë që të mos jenë gjendje për të notuar duke rrezikuar jetën e tyre dhe atyre që futen për të ndihmuar.
realisht e një personi të aftë, dhe më thonë, unë kam qenë dëshmitar, kur edhe njerës shumë të aftë fizikisht e kam pësuar mbytje tragjike në plazh. Me gjithë se kanë qenë njerës që fjala vjen, kanë qenë profesor të institutit të fizikulturës e të tjerë, dhe gjithsesi e kam pësuar. Por, është e rëndësishme që njerëzit me probleme kardiopulmonare, do të thotë me probleme kardiake të ndryshme, njerëzit me probleme të mushkërisë, sidomos pas periudhës Covidit, ka plot individ të cilët nuk kanë më të njëjtën performancë pulmonare, nuk kanë më të njëjtin aftësi për të notuar, për të vrapuar, për të mbajtur frymën. Të tillë njerëz duhet që gjithsesi të futen thjesht edhe në zonat e sigurta, në zonat ku uji nuk e kalon gjoksin. Kjo është shumë e rëndësishme. E kuptoj. Do të kemi një vështirësi teknike me profesor Altkan, ndërkohë për ta mbyllur zoti Lasku apeli juaj i fundit. Qofse më lejoni një ndërhyrje të fundit, sepse sensorën e shkencore për mbytjen mjekësore, flas, ka ndryshuar shumë. Nuk mbytet njëri duke vrapuar, ose më sakt, nuk vdes njëri nga vrapi. E para punës, ndërhyrje e ndimës parë duhet filloj minimalisht me 5 frymarje. Pra është më e ndërlikuar, sepse ka pirë ujë dhe i ka bulza rrugët e frymarjes. Frymëdhënia duhet jetë jashtëzakonisht shumë e fortë, që të shkojnë poshtë ato dhe të lirohen. Por, mbi të gjitha, do e thoj edhe këtë. Nuk ka rëndësi se ku je në ujë. Në momentin që ti ndryshon temperaturë, ke probleme kardiopulmonare, siç e thotë doktori, dhe është shumë e vërtetë. Por edhe ata që kanë qenë gjendje të mirë, mjek, sportist, si doktori don, janë futur në ujë, dhe pikërisht ka ndryshimi temperaturës, por edhe nga zvukimi ka fazit krajore, si pasoj e ngrënjes, ngritjes së diafragmës lart, apo të njëmi e një patologjive tjera që në base ne nuk i dimi, sjell pasojën e bradikardio, takikardis, bradikardis. Dhe këtu ndodhe, dhe në ti, në të i kesh ujmi, jo derke gjoksi, po derke gjurit, në rrasë e ty të bje të fiket, apo pëson një vështërisi ku ti, në zërë me frymë dhe të blokojnë rrugën e frymarjes nga ujë kur bje, atëherë, këtu lini një problem njërë za të rëshu, se nësë. Kurse, në rrasë e ty të të blokojnë, pëson një problem, rëzojsh, të brava ty e merë vete pak të vojnë, se ke kushtë e frymarje. E kuptoj. Dhe sa në ujnë nuk i kemi. Prandaj është shumë e rëndësishme që njerëzit të jenë shumë të kujdesshëm në ambientimin me temperaturën. Nuk është lodhje. Pra ato rregullat që na i mësonte prindi dikur. Pas më erdhi mikrofoni, unë nuk thash në asnjë moment se mbytet ai që vrapon. Do të thonë, kështu që nuk ishte për atë profesor. Shpreha ishte lapsusi im ai, kërkova ndjesë për. Thash që nga lodhja nga vrap, kërkova ndjesë për. Tash që vdes dhe me thëmë. Po pra, po, pa tjetër. Vdeket nga aktiviteti fizike, janë më të pata, sepse jenë në kushte i me frim atëm. Në gjitha të doktore, sinu sa, sa ta që kanë pesu, jenë në kushte të rëgojë shumë se nështë. Po shumë pa mundë. Apej një imi fundi të shpyrë, ju lutëm, zbatojni regullat në të mirë të shëndetit tuaj. Askush nuk duhet të neglizhoj notimin rekreativ. Pra, të shkoj të notoj edhe pse është në det, edhe pse është në plazh, edhe pse mund të jetë cekët, ai duhet të jetë i sigurt dhe mbi të gjitha i bëj një apel prindërve që të kenë shumë kujdes për fëmijët në moshën 16 vjeç. Gjithmonë të mbajnë një kujdes. Nga rrugëtuesit e plazhit ditë për ditë gjenden se ne kemi edhe grupe dhe këtë mund t'ja faktojë edhe për shpëtimet. Rregulli kemi me foto, me iniciale, me njerëz, me ditë për ditë gjen mbi 25 fëmijë në plazhet shqiptare nga vërtetuesit e plazhit. Sepse gjithë linja bregdetare është e mbuluar pak a shumë me vërtetuesve. Kush gjen fëmijë, tjetri gjen prindit, shkruan grup. E vërtetuesi i plazhit, njëri për gjithmonë nuk duhet rinku. Ai është pika vërtetimit, ai është mbuz tek. Ju faleminderit. Nuk shkon për të shpëtuar. Ju faleminderit ju. Faleminderit Zoti Lasku, Zoti Altkja, për ta mbyllur ju një argument fundit. Është rëndësishme që çdo individ, çdo familjar që frekuenton plazhet të respektoj rregullat e sigurisë për vetveten, për fëmijët që ka me vete, për familjarët. Kjo është rëndësishme, nuk duhet presim gjithçka që thash që ta bëjnë institucionet, ta bëjnë qeveria, do të thonë sepse
jeta në fund funit është personale, përgjegjësit janë tonat për jetën tonë, dhe tjetra është e rëndësishme që të sensibilizohen institucionet që të bëjnë më shumë për informacionin, informimin e njerëzve që shkojnë plazh, për zonat e sigurta, për zonat e rrezikshme, për rrojet e bregdetit, për vendodhjet e rrojet e bregdetit, për ekipet e shpëtimit, dhe e pse jo të ketë dhe mundësi trajnimi online për të gjithë ato që duan të aftësohen në shpëtimin e jetës. Të shpëtosh jetë është një mrekulli, është një satisfakcion. Pavarësisht se të takon apo së të takon të bësh. Ideale do jetë që ne të kemi kudo shpëtues të certifikuar të jetës. Por në munges, çdo njëri që mund të jetë i aftë, mund të bëj dhe duhet të bëj. Ju falenderit, doktor Allkja. Ishte kënaqësi. Përshëndes. Ditën e mbarë.